Në akademin për kujtimore u vlerësua kontributi jashtëzakonshëm i albanologut Robert Elsi për kulturën shqiptare, të cilën e ka bërë të njohur me përkthimet e tij anëkënd botës. Kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Hifzi Islami, ka çmuar lart figurën e albanologut Elsi, për të cilin tha se ishte studiues i gjithanshëm dhe mik i pranishëm në shumë aktivitete, duke dhënë kontributin e tij në çështjen e Kosovës. Përkthimet e shumta të Robert Elsi, e veçanërisht ai veprës Lahuta Amalsis, sipas Islamit, kanë bërë që shumë të huaj të njihen me kulturën dhe historinë e shqiptarëve. Veprimtaria e doktor Elsis dhe interesimet e tij për gjuhën, letërsinë, historinë dhe traditën shqiptare janë aq të gjera sa ndonjëherë ka përcjellën edhe kufi disiplinar. Kërkimet e tij në arkiva dhe dokumente të hershme, ai mbledhte, sistemonte dhe publikonte kontribute të veçanta nga ato gjuhësore, historike, etnografike deri te zhvillimet më të reja të artë dhe të letërsisë sonë. Veçanërisht për ne janë të rëndësishme interesimet e tij për Kosovën, studimet e gjithanshme dhe përkthimet e autorëve tanë në gjuhë tuaja. Akademiku Recep Ismaili tha se vdekja albanologut Robert Elsi ishte e papritur dhe ndodhi në kulmin e zhvillimit të tij intelektual, ndërsa shurja e tij është një humbje e madhe për albanologjinë shqiptare. Ai ka shtuar se veprimtaria Robert Elsi ka rëndësi të madhe jo vetëm për albanologjinë, por edhe historinë. Roberti nuk përtoi të çonte mesazh vlerësues për përgatitjet e konferencës, por njëherësh tregonte se ndodhej në spital dhe nuk e dinte nëse do të ishte në gjendje të vinte vetë. Vetëm 3 ditë pas kësaj, në erdhi kumti i zi, krejt i papritur dhe në valën e aktivitetit të tij, në kulmin e pjekurisë intelektuale me horizont të pritjes reale për shumë vepra me vlerë që do të na sillte. Por nuk duhet të harrohet as një hikmet sa e tij e drejtë për drejtë për afirmimin e çështjes së Kosovës. Nuk ka dyshim se të gjithë punën e tij albanologjike e shquan një dashuri e jashtëzakonshme për kulturën dhe për popullin shqiptar. Robert Elsi ishte antar i Shoqatës Evropës Juglindore, antar i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, si dhe antar nderi i Shoqatës së Shkrimtarëve të Kosovës.